Ministria e Punove të Brendshme njoftoi se është ndaluar një grua e moshës 36 vjeçare, e cila dyshohet që mbrëm vonë rreth orës 10 në një shtëpi familjare në Kratov ka vrarë bashkëshortin dhe babain e tij. Raportohet se gruaja i ka sulmuar me mjet të mprehtë të dy personat, të cilët sipas njoftimeve, nga lëndimet e marra kanë ndëruar jetë. Sipas informacioneve nga policia, gruaja është arrestuar dhe është marrë në pyetje në stacionin policor. Më datë 13 qershor 2024, në orën 22:08, zyrtarët policor të SPB Kratov kanë privuar VI 36 vjeçari nga Kratova. Ajo dyshohet se në shtëpinë e familjes në Kratov ka sulmuar bashkëshortin e saj I 38 dhe babai i tij S I 63 vjeç, të cilët nga lëndimet e marra kanë ndërruar jetë. Sipas udhëzimeve të prokurorit publik dhe sipas informacioneve të MPB-s, trupat e të ndjerëve janë dorëzuar për obduksion. Ndërsa, siç kanë bërë të ditur nga aty, pas dokumentimit të plot të rastit, ndaj 36 vjeçares do të bëhet kallëzim përkatës penal.